Mirësa vini, qëllimi, siguroni një përmbledhje të mbështetjes nga personali shumëgjuhës gjatë mësimit digital. Qendra e vlerësimit shumëgjuhës, që quhet MAK, menaxherët shumëgjuhës, specialisti i zhvillimit të kurrikulës. Të dhënat e azhënuara të Departamentit Amerikan për studentët AEL, për gjuhën angleze, pikat kryesore, shkollat duhet të ofrojnë shërbime të udhëzimit të gjuhës për të gjithë studentët EL. Të gjithë mësuesit janë përgjegjës për të vazhduar të mbështesin dhe angazhojnë nxënësit EL me detyra dhe mundësi praktike akademike në të folur, shkrim, dëgjim dhe lexim. Sistemet duhet të jenë të vendosura për të komunikuar me prindrit kujdestarë studentët në një gjuhë që ata kuptojnë. Nxënësit e EL me IP duhet të sigurohen me dy shërbimet. Parimet udhëzuese të School District Philadelphia për edukimin të barabartë. Kërkesat e larta të njëjtë nxënësit AEL mund të arrijnë një nivel të lartë dhe të diplomohem për kolegë dhe karrierë. Bazat, kultura dhe gjuha që flitet në shtëpi është pasuri e madhe. Pronësia e përbashkët. Të gjithë edukatorët ndajnë përgjegjësinë për suksesin e studentit. Udhëzime për programin ESL gjatë mësimit në distancë. Zyra shumëgjuese krijoi një dokument që përfshin identifikimi dhe regjistrimi studentëve të IEL, udhëzues, gjithë përfshirës për caktimin, udhëzimin dhe vlerësimin, burimin udhëzuese, mundësit për mbledhje profesionale, burimet e komunikimit me prindrit. Ky dokument mund të gjetet në faqen tonë të internetit, që është www.filasd.org this multilingual. Si mund të plotësojmë nevojat e ndryshme të nxënësve IEL në një ambient të mësuarit digital? Lidhja dhe barazia. MAK, regjistrimi dhe identifikimi. Janë katër mënyra për të regjistruar studentët të rinj. Te zyra që quhet Office of Student Enrollment and Placement. Mund ta bëni në internet, online, në telefon, ose të veni vetë në person, me takim, ose Dropbox, që quhet hedhje dokumentave në kutinë e caktuar. Për të regjistruar, mund të bëni klik në www.filasd.org, Student Placement, Viz Registration, Viz. Pasi aplikoni për të regjistruar, fëmija juaj do të caktohet në shkollën e lagjes, lagjes suaj dhe sekretari do të përfundoj regjistrimin në distancë. Asnjë student nuk do të regjistrohet në Multilingual Assessment Center, që quhet MAC. Personeli MAC kryen detyrën e mëposhtme për studentët AEL. Nëse një student tregon një gjuhë tjetër nga anglishtja në aplikacion, MAC do të marrë një njoftim. Interviston studentin dhe prindrin ose kujdestarin për high school, për gimnazin, përfshirë përjetësorin e shkollës së mëparshme, që kërkon të dhënat akademike të shkollës së mesme. Administron një shqyrtim të përkohshëm, plotëson skenden IEL për vendosjen fillestare në sistemin e të dhënave në School District Philadelphia. Lidhja Barazia, MAC, është kjo menaxher për shumëgjuhës, që ndihmon dhe shkollat. Lidhja dhe Barazia, transkriptet, MAC shkurton transkriptet që keni në gjuhën tuaj. Intervista e prindit, MAC do të zhvilloj intervist në distancë me prindrin. Vendosja nëse është e nevojshme. Nëse shkolla e lagjes nuk ka program ESL, MAC do të këshilloj prindit opsionet e tyre. Remote screening. Me një proces të modifikuar, MAC do të siguroj një shkëtim të përkohshëm. Vendosja e klasës. Bazuar në intervistën dhe transkriptin, MAC do të përcaktoj klasën e fëmijës. Komunikimi me drejtuesin e IEL. MAC do të njoftoj drejtuesin e IEL të shkollës për emrin dhe rezultatin e testit. Ky do të njoftoj drejtorin e shkollës. Trajnimi për mësuesit dhe drejtuesit e IEL. Personeli MAC trajnon mësues dhe IEL point ose drejtues për procesin e shqyrtimit. Përgjigjet për pyetjet e prindërve. Prindrit drejtohen tek MAC me shqetësimet e tyre për personalin dhe personeli ndihmon. Menaxherët e shumëgjuhësh. Programi, që nga klasa K deri në 12.
sigurohen që të gjithë studentët ESL janë planifikuar për nivelin ESL që përshtatet më mirë nevojave të tyre dhe udhëzime të drejtpërdrejta të ELD. Klasa 9-12, sigurohen që të gjithë mësuesit e ESL janë planifikuar të japin kurse për gjimnaz, kjo shërbejnë dhëse që mësuesin dhiste, që quet ELD 1-shi, English and Humanities, ELD 2-shi, English and Humanities, Linguistic Development, Cross-Cultural Language Development, Senior Capstone Seminar, The Language of Math. Udhëzime. Managjerët që do të bashkëpunojnë me ekipin e zonës dhe personelin e shkollës, quhen EL Points, drejtues, drejtorët, mësuesit e ESL dhe SBTL, të sigurojnë që studentët e EL janë të angazhuar në mënyrë aktive gjatë mësimeve, bashkëpunimin midis mësuesve të ESL dhe mësuesve kryesor, bashkëpunimin midis high school, EL Point dhe mësuesve, mundësi për professional development për mësuesit e EL. Kontaktimi prindërve dhe studentëve, bashkëpunimi me ekipet e zonës dhe të shkollës për të ndihmuar në sigurimin e vazhdimit të bashkëpunimit në familjen e EL. Lidhja dhe barazia për menaxherët që janë prej shumë gjuhës. PD. PD për EL Points dhe mësuesit që mësojnë anglisht me praktikat më të mira të bazuar në studime. Pjesëmarrja e nxënësve EL ndihmoni që të sigurohet një sistem për të kontaktuar familjet e studentëve të cilët nuk hynë ose nuk janë angazhuar. Shkolla me popullsi të ulët ESL. Mësuesit rekomandojnë mbështetje specifike për studentët. Programimi. Të gjithë studentët e EL janë të planifikuar për udhëzime të drejtpërdrejta për ELD dhe mësuesit janë caktuar në kurse të përshtatshme. Bashkëpunimi i ekipit të zonës. Të gjithë studentët EL janë planifikuar për ELD dhe të kontaktojnë familjet. Orarët e mësuesve, orë ditore për të takuar me mësuesit, veçanërisht mësuesit e sa të poardhurve në nivelet 1 dhe 2, do të për të bashkëpunuar në praktikat më të mira. Orët për EL Points, takime javore me EL Points për të siguruar që studentët janë të angazhuar në mësimi dhe marrin pjesë, veçanërisht studentët e poshtë ardhur në EL në nivelet 1 dhe 2. Pikat dhe SBTL. Të gjithë EL marrin udhëzimet direkt nga të ELD dhe mësuesit komunikojnë rregullisht me familjet. Specialistët të zhvillimit të kurrikulës. Programimi. Klasa K deri në 8 krijon një program që përfshin mësuesit e ESL për K deri në 2, 3 gjen në 5 dhe 6 gjen në 8 me udhëzimet e nivelet EL1 dhe EL2. Klasa 9 gjen në 12 krijon një program shembull për mësuesit ESL dhe praktika udhëzuese të rekomanduara. Udhëzime. Specialistët e zhvillimit të kurrikulës do të bashkëpunojnë me menaxherët shumë gjuhësh për të siguruar që praktikat më të mira udhëzuese të zbatohen, mësuesit EL gjatë orës së punës të mbështetin zbatimin e praktikave më të mira udhëzuese, specialistët e kurrikulës dhe udhëzimeve për të lehtësuar standardet e PD për të mësuar për mësuesit e ESL të klasave K deri në 12 dhe mësuesve të tjerë. Lidhjet e barazia për PD lehtëson zhvillimin profesionale gjatë gjithë vitit për mësuesit ESL të klasës K deri në 12 dhe PD QTL për mësuesit EL të klasave 6-12. Bashkëpunimi i kurrikulës. Bashkëpunimi i vazhdueshëm me specialistët K deri në 12 dhe menaxherët të poshtëardhurit në klasën K deri në klasën 5, bashkëpunoni me CS dhe ajournoni programin mësimor për klasat 6-12. Udhëzime për kurrikulum. Jemi udhëzime për mbështetjen e studentëve të EL në studat e kurrikulus kryesore. Mbështetje për mësuesit ESL. Mbështesni mësuesit ESL për zbatimin e programit ELD klasa K deri në 5. Mbështesni mësuesit ESL me të gjitha klasat ELD në gjimnaz. Lidhjet e barazia, qendra e vlerësimit të shumëgjyshme, menaxherët shumëgjyhësh, specialistët e zhvillimit kurrikulës, network i gjithë personelin ndihmës, ata EL Points dhe personelin ndihmës. Faleminderit. Okay, you can stop recording.